Mirëmbrëmje vazhdim, e kam një këngëtare të vogël të re që do të vinë vazhdim. Po, hajde. Ata flasim? Hajde të rënajmë se u kam kërështare me pa. Zonja Zotri, për ju, për ne, për të gjithë. Cipiriti! Mirë mrama. Unë jam zemrushe gashi. Hajde zemrushe, edhe zemrushe dhe gash. Gashi, po, ka pru mami këto si për multitalent. A, multitalent? Po, unë e vile pyta, thash, shka është kjo fjolla multi? Ajo, shoj, tha, se po boj mua bet me dojit. Po? Se ka ordoja, tha, me na po. Unë ani, shkova të tavolina e babit, aty e pësho një libër tradita tona, e mora me lezu librën, edhe tu lexu që aty librën që shtot, pe këshyri mamin adhen kështot tinza kur po shkan, mja qitë kafën, si ka shku mja qitë kafën dojes, vishë kërku mgoj të ne, o, daj, ndërkoha ta të fojnë, mërë me mend 100 herë një va fjallën, falë, edhe badiava, edhe pa po, jo daj, që ka do me thombre, ku kjo fjalla falë edhe badiava, ko dalimia që ka den, kura i tha, që tha për shembol, ta ti tha jetu e kry shkollën tash, mandi e kryn edhe fakultetin, e ki kry falj. Masi që te merë diplomën, ta e shet që e ki kry badiava. Unë tash po qysh, a da po, ka unë mami unë ka pa librat aty, a gjana e më pa mësu nuk ka kur gjo, a po? Ja, s'ka kur gjo, sigurisht. Nuk është badihova krejt, mirë. Doja e te ku mërzit për atë punë, pak po. Ku me di, që ka po? Qaj ka ndo? Po. Mos u koni hypër në atë autobusin? Jo, nuk di në aty që aty... A din punën aty autobusit? Jo, aty në... Një autobus po lëviz me shpejtësi. Aha. Një grupë të thash në kam peshojnë njënin po vrapon, mëra, pa po vrapon, edhe për që po vrapon këtë budal, unë me të vrapu këtë, edhe një moment njënin thët, në almë të shliroj, e qelë pak një dritare edhe i thët, o, badi hava po vrapon se su në zentja, pëshesh që kë po shkan me shpejtësit madhe, edhe më falë një shprej, thët, na u pëshurëm të kesh me ty, thët, pasha zotin këtë ashtu vrapu, thët. Sa shoferi autobusit jam. Na e, a i mirë. Edhe nejse u që doja shkaj, kur shkaj doja, mami po merë mullë aty të kompjotere, edhe unë po du mi të regoj, mama din nalë, oja shuj, oj mama din shuj, po ullët aty unë e heq, mande e mora me vazhdu me lezu livrën, se gjithka ka aty të tradita tona, kur po thot tha, tere babin tha në telefon, se po mduhet, o ne anje mora telefonin, fak të thiri babin, alo babe, thash arde qa po baj, po lezoj livrën tradita tona, tha u so mirë princesha babit, thash më tha mami me thirë, thash po une e kam njëherë një pytje, thani hajtë të regam qëfare, thash ti edhe mami e një martu me dashuria me shkuesi, tha une edhe mami tha e në martu, tha për fajtat. Për fajnë tënë? Po, për fajnë tënë. Për shani, ani që e mërë mandi mami telefonin. E mërë veshtja, du të me ta spjegu? Jo, unë po du me ma spjegu, dikosh, se së më të regon kërkosh. Bude? A hisë të kanë vetë kur të kanë isa? Jo. Po, dhe që atë flerë problemi. Mandi e ka mërë mami telefonin edhe pi thotë babi, tha, o prisht, tha, kompjuterit, tha, krejt, tha, hisë po kallët. One, oj, mami, adim, dësha one mi të regu, kur ajo heq, tha, o prish, tha, krejti s'po kallët, a i pithat, a i kishtu, tha, të pullën e rumbullak, që ka për para, kjo pithat, po, tha, e, tha, a shtype, tha, edhe njëherë, kjo, edhe njëherë, për shtype, oj, mam, shoj, a për shtype edhe njëherë, tha, e shtypa, tha, a u ka tha një dritë jeshile aty në kompjuter, kjo, tha, në, da ta marë qirin, tha, me po, tha, si s'po sha, kur a i pse qirin, ta po s'kina rrinë që një orë. Në një që ata do isha një tregu momit. Që unë në rryba, e mami s'pe keme folë. Po, së më leke, shuj, ta masi shuj, në shuj. Kur ne i se kryti, po thëta, që u tha mu vesh, tha mu bogati, se sot kive shku tha në spektakel, edhe unë u qova shpejt u vesha, edhe unë e së më hypëm kërë, kur unë e së më aja pëthirë këshu aden,
babin telefon, mi tregu që u nesëm. Pi thot, na u nesëm, tha, po shkoj, tha, po ti tha, mos haro mi shkun të pihat, kur të vishte shpia. A i thot, a, ni tha, se i shkune, kur kjo, shkoni tha i nive, i piskoti, edhja nali telefonin, mu merë gjina pri babit, ta shoj mambre, e pse po i vërtet babi që ka stup, shumë kur a i ka thonë, ani i shkune. A din tha, po, po, tha, veç kur bot nervos, a i shkun ma shumë. Ma shumë, ma mirë. Po, ma ndej, a din atu po qëto veç kur e kina po vetën, që atu kina shkun komaran. Komaran? Komaran, po. E në përsh komaroni ta e nali kush aty, ja? Jo, hesh. E mirë. Kemi shku aty në të komaroni, shku i kje salon, ndullimit e shukje, edhe po hina mrenam, ka që mami më në regullua, vëdhen, nejse, ma shumë vetën se mu, se a i ka bu vetë atë të tja lule, ja ka bu vetë atë asojna, ma ndi kjo të tja shuki ja kanë gjithë thajt, ma ndi ato të dyat bashkë, më kanë marrë dhe më kanë ndryqë mu dhe që, erdhëm në asot dhe më kanë veshë dhe më kanë ndryqë dhe krejtë. Pas kanë regulluë. A po? Absolutisht. E dhe unë e një ka. E kom pregadit një poezi, edhe një kong. Po. Edhe një kong. Po. Hajde. Poezia. Puna, on tak tak, ti rak rak, aj tak tak, ne dak dak, a ta fak fak, ha. Punën e bajnë për me rak. A la që ta fundit? Nëjse. E ta shkonda. Hajde. Unë e kom dash në knu një kongë për të mbaj, po mami më ka thonë nuk banë, se halo je vogë, edhe ko marë një kongë ta manë për mu. Qenë gji vogël rime ndushëm, be, be, bam, pse ma flet ashtu trishtushëm, be, be, e ba, eja, eja, bashk në arë, trin, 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 unë mledh lule ti hanë barë, trink, trink, trink. Faleminderit. A gjinaj ma muja për të morë? A, pa problem, veç pregaditës edhe vjenë, pa problem, qështu. Faleminderit. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë, se kja më gri. E cimtutje me spektaklin tonë në rubrikën promocion zonë e zotri, sonte do të vi për të promovuar zërin e saj, këngën e saj, një talente e rral, zonë e zotri për ju, për ne, për të gjithë, Qendresa Tahiri! Oh, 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 no. Hajde, Qendresa! Shëndetje! Mirë se vjen, Qendresa! Përshëndetje gjithve, unë jam Qendresa Tahiri, jam 14 vjeqare dhe vim nga qyteti i Mitrovicës. E po në prezentimin më të bukur, Kusha! E po mirë, Qendres, të kënduarit, me këndu, a ka këndu dikur shpi? Mami, babi, gjyshja, gjyshi, apo kusha ka njësi pari aty në shpi? Si duket, e kam trashëgimi nga halla dhe nga vajzat e hallës. A po, a nej, ka gjyqe, a nej, në? E, po, bukur shumë. Qëfar po të pëlqenë më shumë? Hip-hop, R&B, populore? Më shumë zhandri popullor. A, më shumë zhandri popullor? Po, më shumë e preferaj. Ashtu, e? A ke këndu edhe që e vogël? Po, qysh e vogël, ka marrë pjesë në programe shkollore, në përfestat ndryshme, si 28 nëntore, 17 shkurte. E kështu me radhë. Mirë, Qendres, Qendres, Qendresa, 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 vjenë sigurisht edhe prej një familje që ka bo shumë Qendresa. A, ka, mami, ka, pa tjetër në. E po, bukur shumë. Qëka do të këndojmë sonte? Sonte do të këndojmë këngën e Albina Kelmendit, e cila quhet Ta Fali Zemra. Ta Fali Zemrën. Të ka pëlqy? Të pëlqen si këngëtare ajo? Po. Pa tjetër? Kënga shumë më ka pëlqy. Kush e ka realizu? Kush e ka orkestru? Koverin e ka bërë nga një musliu, i cili është edhe arsimtari imi muzikës. Aaa, ta duar të rokasim. Profesorin e ndërum. Shumë për mbështetjen e ti.
Edhe sigurisht ajt ka thonë që po këndon bukur, hecë, të mbështetë, ëh? Po. Po bukur, po familja, janë të kënaqur, janë të lumtur që po këndon? Qëndresa? Po, edhe për krajën e familjes e kam çdo moment, e kam çdo moment, sidomos babit shumë. A, shumë, ëh? Po. A duhet trokasim, e përshëndesim babin. E pa bukur shumë, do me thonë pretendimet janë në këtë zhonër që të prosperosh në botën e muzikës. E pa mirë shumë. Na po talom skenën, kemi me ty. Falimderit shumë, më lejoni t'ju falenderoj ty dhe gjithë stafin për mundësin që më dhatë që paraqitja ime parë të ishte këtu në emisionin tuaj, Odeon. Po ashtu, një përshëndetje veçantë, shkona për matë bukrën e estradës. Po ti e di zemër që në këtë skenografi tër glamur, që është vërtet e bukur e jashtë zakonshme, ti ja ke shtu shkëlqimin jashtë zakonshme, me këta sytë bukur, me këtë paraqitje, me po na vjeni Rita Ora, një Dua Lipa, një... Eri, skena për ty, këndo që tu e ke ndryshimin më të mirë, na kemi me t'i dhonë dorë të rokitjet e botës. Faleminderit shumë edhe nga ju. Qendresa Tahiri, skena për ty. Dashni, son të fitoj, ta kam falun ty, qka nuk fali njeri. Vesh për dashni, ta fali zemra e lotët janë tha, ky shpirt të don hala, mali shpirtit më tha një pendim ta pranoj. Dashni, son të fitoj, ta kam falun ty, qka nuk fali njeri. Vesh për dashni, ta fali zemra e lotët janë tha, ky shpirt të don hala, mali shpirtit më tha një pendim ta pranoj. Tëra. Lani mirë ndroni bukur, zohën e në pace. Dhe zohën e ju rujtë, dhe sa me thonë. Mirë pasim jam e tjetër.